Përshëndetje shikues të nderuar. Sonte me ne është një djalë i ri me prejardhjen nga Drenica, fshati Vërboc i komunës së Drenacit. I lindur në Suedi, i rritur në qytetin e Ljungbit, në rajonin Smoland. Si i ri u mor me sport, futboll dhe sidomos boks. Ka garuar në boks për kampionatin suedez U15. Në mes moshës 13-14 vjeçare, ja nis angazhimit politik. Mbaron studimet dhe magjistron në shkencat politike. Sot udhëhet sektorin e endit të sigurimit në komunën e Gëtheburgut. Shikues të dashur, me ne është Arber Gashi. Mirëseerdhe Arber. Mirëseerdhe, faleminderit shumë për ftesë, është kënaqësi. Arber, jam marrë me sport, futboll dhe boks. Pse pikërisht boksin? Në fakt isha e kam futbollin pasion, edhe sot jam tifoz shumë i flakti i futbollit, por me prezantoj vloj jenë, në fakt, si për boksin dhe si për plot gjera tjera, dhe isha shumë i talentu në boks. I kisha hobi për plot vite tani, edhe garova, du me thonë, si edhe shpjegove në fillim, për kampionatin suedez, U15. Por erdhe deri te një nivel ku ose do vazhdoja me boks ose do ndjeki interese tjera dhe mora mendimin të ndjeki do interesat tjera të mija. Pikrisht këtë desha dhe të pysë, qka që të ju të talësh sportin dhe të futesh politikës, si i mitër? Në fakt, jam nga një familje dhe e një shpije që politika gjithmonë o konë në center e bisedimeve familjare, kurse kera da buken pa full për politik në shpiton. Dhe si e cika me heret, vloj i madhi imi, Labinoti, me shtytje dhe të engazhom në politik, në basi që aj janisi. Dhe kur isha në moshën, dhe me thonë, 13-14 qarës më kujtojt bashk. Saksisht e krejum klubin rinor e socialdemokratisë në Ljungbis që thiret SSU, që edhe atu fillojnë, du me thonë, nuk e disha s'ka është në atë ko, por e mora vlonë temë si shembol shumë të mirë dhe e vazhdoja. Kur thu klubin rinor, me ndonë për forum rinor? Normalisht, du me thonë, e hapum, du me thonë. O, në Ljungbis s'ka pas me herët forum rinor të socialdemokratve? Për shumë ko, du me thonë, para 30 vite, kishte pas, du me thonë, amo për 30 vite nuk ka pas, dhe me thonë edhe kanë mirëpitur shumë socialdemokratët në Ljungbi që atë hapëm që e bërëm atërë. Qështë ka qenë hapat në vazhdim të politikës të ndërë? Dhej në fillimin e fakultetit të ndërë? Normalisht, pra, si e hapëm e forumin rinor, më takoja që të engazhohëm edhe në parti, dhe me thonë, e kishëm shoqatën tonë, po janë njësa të engazhohëm në partinë socialdemokrate si shumë i ri dhe u bëra pjesë e kryesisë socialdemokrate në Ljungbi dhe në strukturat e saj. Kështu që vazhdoja të engazhohëm, por pika që normalisht që edhe sot më përkëtojët se pika finale që naturisht doja që të engazhohëm politikë ka qenë kur isha në shkollën e mesme, dhe Parlamenti Suedez e formoj një projekt që thiret Ungdomens Riksta dhe uftuan 329 studentet nga shkollat e mesme ndryshme krejtë Suedin dhe më takoj edhe mu të shkoj dhe në fakt isha më jap mundësia të moj një fjalim në Parlamentin Suedez si i pori, dhe me thonë. Më më takoj 4 minuta me folë dhe të tjeret 2 minuta, kështu që më dhanë një përgjësi shumë të madhe. Dhe peja ti momentit, në fakt, vendosa që politika është hobi numër një imja dhe pasioni fakt i vërtet. Ke qenë edhe kandidat për në asamblejë komunale? Po. Dhe sot jeni zëvendës? Po, më me ta sharu, do me thonë, në Amstadi i kemi 24 mandat në asamblinë komunale, unë isha në listën herët parë që garoj, është në vitin e 2018, dhe isha në listën në venin 31,
apo 32, së në kujtojt bashk. Ishta i gjashti, do me thonë, kandidus ma i votuar, për cilën njën shumë mirë, normalisht se ishte në garat e mija e para politikës. E do me thonë, ta ashtë e kam rolin si se vendës asamblizë, do me thonë, mi e viftuar për zisa mbledhjet dhe saonësat që mbanë, po ndonjë herë rionash dhe ndonjë herë, do me thonë, jam e kam postin e asamblistit. Pikrisht për këtë do me të pëtë, si zëvendës asamblist, cila është detyra jote? Oshtë detyra ime, oshtë naturisht sikur çdo asamblisti tjetër, do me thonë, une i bojt të gjitha brekarditjet sikur gjithë tjerë, jam pjesë e çdo forumit dhe mbledhje që kemi në mërën dhe partisë, para se të monë seancat në asamblinë, dhe kormate, do me thonë, seanca, une jam aty dhe jam gjithmoni i pregaditën dhe gotën për me hy. Arber, a viziton në lindër edhe pushimet verore, ku i boni? Shumë shpesh, në fakt, pak të një herë vjetë dhe gjo bashkim, si e shpegove dhe ti, kam preodhen nga Drenica dhe njëm shumë krenar që jam se pari shqiptar, si dyti nga Kosova, po njëm jashtëzakonisht krenar që jam i një pjesës të Kosovës që thuhet dhe thirët Drenica, jam i fshatit Vërbac dhe njëm shumë krenar që aje rajon Brez pa Brezi dhe gjenerat mas gjenerat e ka jepëm shumë për kumbin shqiptar, shu që njëhem i detyrum që të vizitoj pak të njëherë në vjetë, kështu që pushimet verorë normalisht që i bojmë Kosovë, në Drenicë dhe shqititum plot vene dhe kam pasion edhe të vizitoja Shqiprinë, nuk e lo pa vizitu pak të në ditë rjavë zdo verë. Arber, përve që më interesën mu, interesën edhe shikusit. Ti ke lindë në Suedi, po. I rritë me bashkëmoshatarë tu që shqiptarë dhe jo shqiptarë, po. Suedez dhe jo suedez, me komunitetet e ndryshme, si ke arritë me erujt gjuhën ka qmirë, edhe tjetra, a të ka pengu gjuhën shqipër për me arritën në detyrën ku jesot? Se pari të falenderoj për vlerësimin, normalisht që në kur mendoj në gjuhën suedishte dhe ka herë edhe më blokohen, du me thonë, fjallët, por normalisht është falë primve të mi, që gjithmonë, du me thonë, a ka najtë gati, shdo herë që ka dhe gjuhë bobo ose nona gjuhën suedishte në shtepi në kanë drejtuar dhe në kanë thonë që është do mëzdoshme të flasim gjuhën amtare tonë, është vlerë shumë e madhe, edhe pse kur isha e ri, nështë ta nuk kuptojsha vlerën e saj, për sot dijem shumë krenar që e flasë këtë gjuhë dhe du shumë. Ajo që mi interesonë më shumë është, do më thonë, atë ka pengu në ecorin tënë dhe të vazhdush me gjuhën shqipë? As pak, normalisht që suedishtën e flasë tre herë ma mirë se sa gjuhën shqipë dhe jam i bindun që edhe gjatë studimeve të mija jam konë edhe e di gjuhën suedishtë e ma mirë se sa plotë suedezet që i kisha në klasë edhe në shkollën e mesme, edhe në fakultet, edhe pse e kisha provojen, dhe me thonë, e politikës pej moshën shumë të ri dhe në të mësoja plotë fjallë dhe që shkolla normalisht nuk të mëson dhe një nivel të gjuhës që nuk shkolla nuk të mëson, dhe me thonë se është edhe gjuha politike, është edhe pak, dhe me thonë, e nivel matë lartë se sa flitet në përgjësi. Ka plotë suedez që nuk e kumtojnë kur flasë për politikë me ta, edhe pëse janë suedez. Me kretë të që e kuptova unë, e kuptova që nëse këthejsh dhe i një rënjot, arrinë shumë më shumë një jetën. Absolutisht. Shdo suedez që ka arrit i shka dhe gjithmoj, kur du me thonë nuk i kam ikë prej ardhes time dhe gjithmoj e ciki, shdo intervist apo shdoherë që takoja dikon, pa marë përësysh është kryministri suedist apo një kolegë i thjesht i partiz, bojmë i dje që jam shqiptar dhe aja edhe është vlerësim, do marrëlisht, se ata edhe të respektojnë ty, kur e din se nga e ardhë, në atëherë, do me thonë, ti në vërtet mund është edhe më respektu atë vend se ku je, dhe mund është me jepë, do me thonë, maksimumin edhe për Suedi edhe për Kosovë. Arber, si që cekëm edhe me herët, dhe më thënë ke studiu shkencët politike. Po. Dhe ke magjistru në shkencët politike. Para se sa më ardhë drejtor në endin e sigurimit, ke qenë sekretar me herët. Po. Dhe më thënë, deri këtu ku je sot,
përveç shkollës, përveç gjithë kohës që ke humbur për shkollën. Atë kanë ndihmuar dhe politika në postin ku sot e mban. Që sa di unë je drejtori më i ri në Suedi në entën e sigurisë. Po. Jam u bëra drejtor si 24 vjeçar dhe mbas kolegët mi dhe drejtores, domethënë shefisës tem, jam më i ri, ndoshta edhe ndonjëherë, po absolutisht për kohën e tashme. Dhe është normalisht e shoh se vlerësim të madh dhe më ka jap një përgjegjësi shumë të madhe në moshë shumë të re. Pyetja ke tek a më ka ndihmu politika apo jo? Besoj se absolutisht se po. Domethënë si e shpjegova edhe më herët, si i ri ku marr përgjegjësi. Nëse të ka ndihmu politika, të ka ndihmu drejt për drejt, ka intervenuar që më shkuti aty? Jo, apo në cilën mënyrë? Jo, sepse është mirë më shpjegu për shkuti. Jo, absolutisht, normalisht që drejt për drejt jo, po domethënë mësimet që i ka marrë nga angazhimit politik, do më thonë, më bo pjesë e një shoqatës, e më konë pjesë e kryesis e saj, dhe më mësu se si funksionon një kryesi, për shembol. Më ranë i shoqatë nuk është edhe shumë dalimi malë se si funksionon një kryesi me një agjensi apo entin e sigurisë se ku punojon, do më thonë, baza themelore është e njëjtë, do më thonë, se si funksionon një kryesi. Dhe këtë edhe pse jam i ri, do të thon kam 10 vite që punoj dhe angazhohem me plot kryesia të ndryshme. Kështu që më bor pjesë një kryesie nuk ka qenë as pak e vështirë për mua, po isha në fakt gati si veteran. Po çka ka të bëjë këtë politika, shkencat politike me endin e sigurimit? Pyetje shumë mirë. Ku e ke gjetë? Si e ke gjithë vetën të në këtë punë? Do me thonë, lidhet shumë e politikë, edhe puna ime, sepse na e marëm detyren drejt për drejt nga qeveria e Suedisë. Në basë një dokumentit që thire regleringsbrev në Suedisht, ato e përcakton, do me thonë, qeveria se s'ka ka enti sigurisë në Suedi për obligime dhe cilat janë, do me thonë, gjëra që kom i plotësu, mrena një viti, do me thonë, këto regleringsbrevet, kja dokument zgjatet për një vit çdo herë. Kështu që normalisht unë ninja jam edhe pjesë i spektrit politik edhe në punën që e bëj. Normalisht se politika dhe puna jam përputhen shumë në fakt. Në entin e sigurimit, domethënë ekzistojnë disa rrima. Ti je një ndër drejtorët e entit të sigurimit në Göteborg. Po. Po të hecë 20 zyrtarë. Po, vërtet. Sa është e vështirë në këtë moshë ta kesh një barkë kaq të madhe? Normalisht që është e vështirë, ta them drejt. Kam, do me thonë, punëtorë që gjitha kanë kryer fakultetet dhe janë njerës shumë të sukseshëm. Po kam edhe njerës që kanë punuar 40 ose ofër 45 vite në sektorin publik, do me thonë, kam punuar në entin e sigurisë dy fisht ma shumë se sa unë kam jetuar, është që normalisht që është një sfidë gjithmonë edhe mu e tablu si shef edhe me pas, do me thonë, me fituat besimin personal e shdo punëtorit, por nuk e kam problem, e shë edhe si sfidë dhe ajo me në karajon edhe të ecim edhe ma përpara. Si që thashtë edhe me heret, antisigurimit ka disa degë brenda vetit. Po. Sa janë përbashta këto? Për shembul, pushimi mjekësor, ndimat për fëmi, po. Ndimat për banim, a lidhen të gjitha në një vend, apo janë degë të ndara? Po. Janë komplet, du me thonë, degë të ndara. Enti i sigurisë është shumë e madhe, ka 14.000 punëtorë në gjithë Suedinë dhe buxheti i qeverisë që ndahet për entin e sigurisë janë afër 225 miliard krona, do me thonë, është gati një e katërta e buxhetit e Suedisë si shtetë, kështu që kemi përgjësi shumë të madhe dhe normalisht që dojmë të organizohëm në një mënyrë që të mund të bojmë punën me suksesë. Kështu që ne jemi ndarë, du me thonë, kryesia në përgjësinë Stockholm e mojnë, du me thonë, përgjësinë e lartë, por ne jemi të organizuar në basë lëndës që punojmë, edhe nuk kam mas pak punë, për shembë, me Born Bidrag ose Bustat Bidrag që janë
sen e tjera që normalisht ligji i përcakton tek enti i sigurisë. Do të thonë ti jetë pushimi mjekësor? Po. Sa ka bugjetin në përgjithësi pushim, bugjeti i endit të pushimit mjekësor? Përreth 85 miliard, do më thonë janë shumë. Rreth 850 milion euro, 85 miliard kruna. Mosh me përkëthuj ashtu. Sa gjysma bugjetit Kosovës? Po pra. Sa është e vështirë të jetë një i smurë, ose të përfitoj një i smurë nga enti i sigurimit? Pikrisht nga dega kutie përfaqëson. Po. Sepse sot dëgjohet është ka vështirësi të mëdha, domethënë të jesh në pushim mjekësor. Po. Jo sikur dikur që ka qenë. Vërtet është u shkriu një perceptim sidomos në media që është bërë shumë azor të merë, domethënë që të kalon lënda jote në entin e sigurisë, por vërtet është që rreth 97-98% të aplikuesve e morin, domethënë përgjigjen pozitiv nga neve. Normalisht që është për është na fotin e 3 mujor që janë është më lehtë me marr aprovimin pozitiv nga neve. Tani vështirësohet normalisht mas një kohë. Cili është problemi nëse nuk e merr një pacient nëse se aprovohet pushimi mjekësor? Por domethënë na nuk mund na kur me kundërshtu vlerësimin që e bën mjeku për asnjë pacient, domethënë obligimi jom në kosht me i këshyra ato, po na e bojmë, do me thonë, vendimin bas të asoj që ka shku mjeku, do me thonë, bas certifikatës, na e bojmë aprovimin që edhe pse i kik, do me thonë, këto probleme dhe këtë smundje, a ki aftësi me punu prap se prap. Dhe këto është, do me thonë, perceptimi që plotero është i gabushum, që vetëm nëse e ki një certifikat e mjekut, që obligohesh me njëherë të marrë, do me thonë, pagën nga neve, nuk është ashtu. Do me thonë, ne e bojmë e vlerësimin se edhe pse i paske këtu vërstësira, a ke aftësi për me bo punën ose jo. Do me thonë, me i fjalë, jo bazojnë në raportin mjekësor. Atë raport i cili qënë mjekut... Absolutisht që bazojnë gjithmonë e to, po nuk do me thonë, absolutisht se edhe pse veç që e ki drejten e kujtpenning. Në Halmstad, do më thonë, ju si shqiptar jeni në Partinë Social-Demokratë. Po. Po, ka dhe shqiptar tjerë që janë në partitë ndryshme. Si shqiptar, do më thonë, keni të ndarë ideologjinë politike. Po, sa jeni të afërt si shqiptar me zvete? Jemi të afërt absolutisht, do më thonë, pika parur që gëzohen shumë që ka shqiptar që engazohen në politike në Halmstadit. Sa i përket Partisë Social-Demokrate, jam unë i vetmi që engazhohem në asamblinë komunale, dhe me thonë në politiken komunale, por ka edhe plot tjerë që engazhohen, janë dy asamblista tjerë për Partinë Moderate dhe Partinë e Centrëpartijet, të cilët i përgëzoj shumë dhe i shty për para gjithmonë, është në të miren e komunitetit tonë që engazhohen. Normalisht që mund kemi mos pajtime politike dhe ideologjike, por si shqiptar kam vetëm respekt për ta. Përveç që ke respekt, do më thënë, a bashkëpunoni me zvete jo si shqiptar? Bashkëpunim politik atë shumë jo, sepse i ndojmë, do më thënë, ideologji dhe politikat komplet ndryshe. Si që dini, Partia Social-Demokrate është në opozit në Halmstad, Partia Moderate dhe Centrëpartijet të cilët janë partit që ka shqiptar që përfaqësohen, janë pjesë e aliancës që udhëheqë në Halmstadin. Normalisht që ata, ma mërmendja, që kanë bashkëpunime më të thella politike, por na që jemi opozitë, nuk kemi aqë, do me thonë, bashkëpunime të thella, në atë mënyrë. Arber, a ke pasë rrasë që ke marë pjesë në një nga organizimet, ose në ndonjë organizatë shqiptare, në Suedi apo jashtë Suedisë, në vend lidhje? Me thonë drejt jo shumë, kemi pas përpjekje të hapëm një shqiptare shqiptare në Jumbi ku kom jetu. Në fakt të lëto isha prej Halmstadit në Jumbi për të borë pjesë dhe për të shtyja për para, por nuk kemi pasur sukses që të bojmë një shqiptare atje. Ka marë pjesë në do event të ndryshme, mojmen kur o hapë, dhe me thonë, qendra e diasporës e Kosovës në Suedi që ishte në fillimisht në Halmstad, isha aty në krijimin e sajë.
normalisht, po shumë pak edhe marr ftesa, me thon drejtë, besoj se janë shumë pak që më njohin si personalitet. Por është dëshira ime gjithmonë që të jem pjesë. Jemi ardhë, po thuaj që gatet e fundit. Po. Dhe kemi ngelë dy pjesët e fundit që e shtroj gjithmonë mysafirit. Po. Cili është mendimi juaj për Radio Televizionin e parë dhe vetëm shqiptar në Suedi? Ju vlerësoj shumë dhe ju përgëzoj për këtë emision dhe për këtë program. Jam mirënjohës i thellët dhe jam në fanë si juj. I shof të gjithat programet që i postoni dhe janë shumë pira për neve si komunitet. Dhe me thonë, është një gjë shumë pozitive që na i morim, dhe me thonë, shembut pozitive dhe të shpendojmë që të njëftohem të gjithë shqiptartë në komitetin suedez dhe të njëftohem ma thellë një me viti, kështu që ju përgëzoj shumë. Dhe ishalla keni edhe ma shumë sukses. Arber, pyetja fundit është, cili është mesazhi juaj për teleshikuesit tanë? Mesazhi im është, sepse tek e fundit ishte integrimi që është, më thonë, topika e emisionit, i ftoj të gjithë shqiptarët që të marrin pjesë në shoqatën, të më thonë, në shoqërinë, në fakt, suedeze. Ne si gjeneratë re kemi detyren që të dim një sen. Prindrit e tonë që kanë ardhur nga Kosova ose nga Shqipëria ose ndonjë vend tjetër e kombit shqiptar, kanë ardhur këtu jo sepse kanë pas qef, por sepse zori i ka shty dhe për shkak se problemet që janë kanë në Ballkan në atë kohë. Ata nuk kanë pas të drejten dhe mënyrën që të kenë ëndra sikur se kanë pas unë sot. Dhe me thonë, unë e si iri kam pos ondra, kam pos ambicje, dhe të gjithat ato i kam pos edhe print mi, besoj, po i kanë lanë anash për me nësiguru neve një jetë shumë atë mirë. Për që ata e kemi edhe obligim që në rata jonë që të engazhohet, të merë pjesë në shushrin, dhe të bëhen, dhe me thonë, ambasadorët matë mirët e shtetit tonë, se plot herë edhe shtruhet pytja që ke bati për Kosovë, Arber. Dhe ndoshta s'kom bo asgjë, por menimi jam ose nëse vazhdoj në këtë rrugë, do me thonë, punoj mirë me durët, do me thonë, pastra, gjithmonë do të jem ambasadori mirë e popullit tanë. Kështu që vazhdojni dhe ju mbështes gjithmonë. Shumë të Arber. Faleminderit Arber që ishe me ne. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për kohën. Shumë mirë. Pra, shikues të nderuar, këtu ndami bashkë ishim me Arber Gashin, natën e mirë dhe mirëmbeçje. Mirëpafshim në emisionin e radhës.